الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه اجمعين. Të nderuar, siç kemi premtuar shumë herë, jo një herë, që do të flasim në lidhje me sehirbazi, sa mundet me ndihmu një njeriu i cili ka sehër. E kemi spjegu se çka është magjia e bardhë me të zezën dhe e dim shumica, pra magjia e bardhë ka, magjia është, sehër është, vetëm se qëllimi i magjistarit është kënëse i bardhë, pra i bënë seher për me shëru. Dhe a shëruhet ajo, do të flasëm këtë video, inshallah. Të gjithë xhallartë, pra e dim se të gjithë jemi kunder magjistarve. Po flasë me aspektin e xhallarve që janë të drejtë dhe janë në rrugë, pra të vërtet, janë kunder magjistarve nga se vetë Allahu thëtë, wala ju flihu sahirun, nuk do të kenë sukses apo nuk do të shpëtojnë magjistart. Dhe për këtë arsye pra jemi kundër tyre dhe e ndëgjova në kohë të shumë që në një emision u pyet një hoxh, tha pse jeni kaq shumë kundër magjistarëve? Tha pra moderatori e pyet që thoi që a mos po ja u merr ky magjistari punën? Apo ju bën konkurent dhe për këtë arsye ju jeni kundër tina? Nuk e di se çka u pat py, u përgjigj hoxha, mirë po për kundrazi ai e shton punën e rukëgjive nga se i bën seher njerëzve, pra i fut në të lashe të shumta me seher që e bën. Ani pse mund ta ketë në thojza qëllimin e mirë apo të tjera? Pra, çka mundet me të ndihmu një sehirbaz, apo a mundet me të ndihmu a jo? Kemi thonë se gjendë, kërë sulmoj një njeri, njeri ju fillon me u shregullu dhe i dim simptomat e njeri ju i cili ka gjendë në trup. Mirë po, gjini që e ka personin në trup, atëherë, a i gjendë mund të jetë i dopt, a i gjendë mund të jetë i fort, a i gjendë mund të jetë trim, pra, si që ka njerëz, në atë mënyrë ka edhe gjen. Pra nëse magjistari punon me shejtan të shumët dhe shkon dikush te ai magjistar, edhe ky i semuri që ka shku te magjistari, në trupin e tij është një gjen i dobët. Magjistari i ka gjen apo shejtan i ka pak më të fortë edhe e dëbojnë me zor, pastaj ky thotë më ka shëru magjistari. Pra largohet gjeni i të semurit, largohet me dhun nga gjen të tjerë dhe shërohet dhe nuk ka problem, domethënë s'ka probleme tjera ky person. Dhe pastaj mendon se valla ky person ku ka i mirë, ky ani pse magjistar ose ndoshta edhe nuk e din që është magjistar, mirë po thot, më ka shëru filani për shkak se e kum pas këtë problem, e kum pas atë problemin tjetër, edhe u shërova te ai. Pra në këtë mënyrë e dim se ka edhe të feve tjera, pra ndonjë krishter apo ndonjë preft me kryq, edhe e ja qëtë kryqin për para, edhe personi, pra gjini që është mrena trupit të sëmurit, atëherë friksohet, edhe ik del gjini, pastaj thonë se që nashëroj kryqi. Pra në këtë mënyrë edhe ateisti, edhe ai tjetri me zjarë, ka shumë prej tyre që me zjarë me flaki afrojnë të sëmurit flakën, që me islam është ndaluar kjo, nga se flaka e dëmëtën lëkurën e trupit shumë. Shejtani pra, apo gjini që është në trupin e njeriut, friksohet, apo i djeg flaka, largohet prej aty edhe pra shërohet personi. Pra në këtë mënyrë mundet me u shëru dikush të magjistari, apo të dikush tjetër të klerik fetar të tjerë, jo vetëm të krishterë, po edhe ka edhe të jahudit edhe të fet tjera që janë toksore ose qjellore. Mirë po, shërimi i vërtet, pse është shërimi në Kur'an, dhe pse feja islame i ndalan këto, për shkak se, a njëri i cili bashkëpunon me gjenë, a njëri nuk është në regull fillimisht me vetën e vetë, nga se është duke bashkëpunu me gjenë të botës tjetër, pra me gjenë të botës së padukshme. Allahu na tregon në surën Gjenë, ku thotë se një njeri ka kërku nga një burë, pra njeri ka kërku ndihmë nga një gjenë,
dhe ai ja ka shtu rënkimet, ja ka shtu pra të lashet. Nëse kërkojmë pra ndihmë prej gjenve, shtohen të lashet. Mirë po, magjistari pastaj, qka të ndihmon? Allahu në të regon në Kur'an gjithashtu, se magjistari mundet me e hipnotizu, po flasë në forma, po flasë pra në vija trasha, ose në përgjithsi, mundet me hipnotizu një njeri. Pra shkon një njeri i se mur nga sehre, shkon të magjistari, edhe magjistari i flet disa fjale, i fole, disa, derisa ky i se muri bindet që ai e ka shëru. Bindet që ky person qenë ka i mirë, ky magjistar qenë ka i mirë, edhe mendon që u shëru në realitet nuk u shëru. Pra nëse i këndojmë ati personi të semurit, nëse i këndojmë Kur'an, prap ka me pas reagime. Nga se magjistari vetëm e ka hipnotizu me fjallët e veta dhe ky mendon që u shëru. Për shembol, ka shku edhe i ka dhimt, ka shku të aj magjistar për shkak se i ka dhimt koka. Dhe kur ka shku të magjistari, fillimisht ka fillu me i mejt, pra me u qetsu dhimta e kokës. Pastaj ka fillu me i dhimt dikun tjetër krahu, ose gjoksi, ose komt, e tjera, pra vend e tjera përveç kokës, dhe kjo thëtë më ka shëru. Nuk e mendon trupin tjetër, vetëm se koka thëtë mire kam edhe u kry. Pra kjo është një marveshje e gjenve të sehirbazit dhe është pra për me i mashtru këta personat që janë të cilët shkojnë pra të magjistari. Në këtë mënyrë, Allahu thëtë, wala juflihu sahirun, nuk kanë me shpëtu sehirbazit. Pse? Për shkak se këta i mashtrojnë pra njerëz. Është një mashtrim që nuk shëran. Ndërsa shërimi me Kur'an është shumë i dallum, për shkak se shërimi me Kur'an, pra kur këndohet Kur'ani, ati personit jo që ik shejtani, po ka mundësi të vdes, ose nëse largohet, ai nuk ka guxim të kthehet prap. Dhe nëse është seher, nëse personi ka seher, jo gjen, nëse ka seher, nuk Hoxha me Kur'an nuk jashtën edhe një seher për me trullav me mendu që u shëru, për Hoxha ja këndon Kur'anin pra, dhe Kur'ani nuk ja len në trup as një pik seher. Pra komplet trupi pastrohet me ndëgjimin e Kur'anit. Për këtë arsye, pra pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka thonë gruas së tij Aishës, shëro me Kur'an. Pra bëje trajtimin me Kur'an. Nga se dim që shërimi vjen pej Allahut, por trajtimi duhet të bëhet me Kur'an. Po të ishte e lejuar, ose po të ishte ndonjë metodë më e mirë se sa këndimi i Kur'anit, fillimisht, pra i pari që do të praktikonte, ishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, por ai e dinte se cila metodë është më e mira për të shëruar dhe për këtë arsye e i këshilloi familjen e vet, tha shëroj njerëzit me Kur'an, pra trajtoj me Kur'an dhe ndihmoj ju pra bëj rukje me fjalën e Allahut. Dhe kjo është pra ajo e cila ne duhet t'i kthemi patjetër shërimit me Kur'an. Nga se, pra siç tham në fillim të kësaj video, përveç Kur'anit mundemi me ushëru me flakë, mundemi me ushëru me gjana tjera, mundemi me ushëru edhe të sehirbazi. Në disa raste, ju në krejt rastet. Nga se rastet e randa, nuk ka mundësi me ushëru kërkun tjetër përveç me Kur'an dhe me lutje drejtuar Allahut. Ndërsa disa raste tjera, si që thash në fillim, kur është gjini i dobët, ose sihri i dobët, ose personi ka vetëm vëzvese, atëherë, po mundet me manipulu ma letë shejtani, edhe këta mendojnë që u shërova valla, ky njeri ju është i miru më ka shëru edhe në regull, nuk ka pra vrejtjet nga ai person. Pra në këtë mënyrë, e spjeguam se qka mundet me të ndihmu një magjistar
që e lusim Allahun të na mbrojë nga ata, të na mbrojë nga shejtani gjithashtu, dhe të jemi çdoherë në rrugën e vërtetë, në rrugën e Islamit, pra në Kur'an dhe Sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Deri në videon e radhës, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.